pasi mori pushtetin, Enver Hoxha dhe komunistët shqiptar, përmes dhunës, ndërtuan një shtet të ngjashëm me një fotokopje të shëmtuar të Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike. Qysh në themelim, shteti komunist shqiptar e ndau dhe izoloi popullin e vet nga pjesa tjetër e botës, sidomos nga Europa. Brenda kësaj vathe të stërmadhe, komunistët bën gjithçka që t'i shpërlanin trurin popullit të thjeshtë dhe sidomos brezave të rinj. Synimi ishte të fabrikohej një popull që duhet i shërbente si i verbër kauzës së komunizmit. Me qëllim që të kishin një rezultat sa më pozitiv, me qëllim që rinia dhe pjesa tjetër e popullit të mos infektohej nga morali i sëmur i borgjezisë, kufinjt toksor u rrethuan me tela me gjemba, si pjesë e një sistemi të quajtur klon. Kloni ishte një gardh përmbi 2 metra i lartë, që mbështetej në shtylla betoni. Ai u ndërtua në brendësi të territorit shqiptar paralel me vijen kufitare. Toka, në të dyja anët e klonit, punohej periodikisht nga banorët e zonës me qëllim që gjithkush që do të guxonte ta kalonte, të linte gjurmët e këmbëve. Telat me gjemba të klonit ishin të lidhur me rrymë elektrike, me qëllim që edhe prekja më e vogël të dëgjohej përmes një aparature në pamje të parë arkaike, të vendosur në postat kufitare të ushtrisë. Dy gjurma shihen mi debor, pra nuk kemi të bëjmë me një, por me 2 armiq, të cilët tani duke ndjerë rrezikun, me siguri tentojnë të kthejnë përsëri ande nga erdhen. Por shtigjet kudo janë zënë nga kufitarët dhe populli. Armiku s'është larg, qeni shoku besnik i kufitarit e vërteton këtë. Pas dhënies së alarmit, forcat e kufirit që dispononin edhe qenë kërkimit të trajnuar, suleshin të kapnin shkelësit, një pjesë të cilëve ekzekutohej në vend. Dal! Dal! Ky fati i tërët ata që tentojnë të prekin jetën tonë paqësore. Me kalimin e viteve, edhe kufiri detar nisi të ruaj me masa të rrepta, edhe për shkelësit, qofshin shqiptar apo të huaj, nuk kurseheshin plumbat. Por me gjithë një regjim të ruajtjes së kufive, për të cilin komunistët mburreshin se nuk kalonte dot as miza, ajo pjesë e shqiptarëve që nuk e duronte komunizmin, nuk rreshti të tentonte arratisjen me qëllimin për të fituar lirinë dhe ndërtuar një jetë më të mirë. Arratisjet përmes tokës apo detit nuk do të rreshnin asnjëherë, me gjithë kufomat pambarim që shpesh të riqeshin zvarr pas kamionëve të ushtrisë për të terrorizuar popullin. Por cilat ishin arratisjet më të famshme dhe më të guximshme të komunizmit? Në qershor të vitit 1947, kur shteti i komunistëve shqiptar ishte ende i brisht, një nga anijet e pakta patrulluese të ushtrisë, motovedeta Mujo Ulqinaku, u zhduk për disa orë nga porti i Durrësit. Në vitin 1967, e rindërtuar në një film artistik dhe regji të lavdërueshme të Dimitër Anagnostit, skenar të Nashe Jorgaqit dhe me një kast aktorësh brillant si Ndrek Luca, Rikard Liarja, Reshat Arbana dhe Bujar Kapexhiu, ngjarja u përcoll si një tentativë e dështuar për arratisje në drejtim të Italisë. Në jetën reale, gjatë udhëtimit të ndërprerë drejt Italisë, në bord gjendeshin motoristi Vlash Bushi me gradën kapiten dhe 3 marinarë, Spiro Kote, Xhemal Kërniqi dhe Enver Kruçi. Pas disa orësh anija u kthye në portin e Durrësit me 3 kufoma në bord. I mbijetuari, marinari Spiro Kote, në dëshminë e tij të parë tha se në anije kishte plasur një sherr dhe se marinarët kishin nisur të vrisnin njëri tjetrin, ndërsa ai vet kishte vrarë vetëm kapitenin Vlash Bushi. Por me kalimin e kohëve, i mbijetuari i vetëm Spiro Kote e ndryshoi versionin. Sipas dëshmisë së re, kapiteni Vlash Bushi dhe 2 marinarët e tjerë kishin bërë plan që të arratiseshin për në Itali, ndërsa ai vet kishte refuzuar. Mëtej, në një moment të përshtatshëm, i pajisur me një armë zjarri, marinari Spiro Kote i kishte eliminuar që të 3, duke kthyer anijen në portin e Durrësit.
Shteti i kohës zgjodhi të ushqente propagandën me këtë histori e cila duhet të tregonte jo vetëm pamundësinë e aventurave për arratisje jashtë vendit, por përmes spirokotes dhe aktit të tij, të përçonte edhe fabrikimin e heronjve të rinj që besonin në vlerat e socializmit. Njëkohësisht, marinari Spiro Kote u dekorua për veprimin e tij duke e kaluar pjesën aktive të jetës si oficer i rangut të lartë në flotën ushtarake detare. Por si është e vërteta? Përse tentuan 3 marinarët që të arratiseshin në drejtim të Italisë? Thjesht sepse donin të ndërtonin një jetë më të mirë, apo gjithçka kishte tjetër qëllim? Ju e dini çështjen e kanalit Korfuzit. Aleati jon është anku kundër qeverisë së Tiranës, se ajo ka minuar kanalin në rrugët internacionale të lundrimit. Në filmin artistik Dueli i heshtur ka një sekuencë që e lidh arratisjen me dëshminë që të arratisurit duhet të bënin në gjykatën ndërkombëtare të Hagës për çështjen e incidentit në kanalin e Korfuzit, të datës 22 tetor 1946, ku shpërthimi i minave detare shkatërroi 2 kryqëzor britanik dhe vrau në kohë paqeje 44 marinar britanik. Pra, sipas këtij versioni, ata tentuan të arratiseshin pasi kishin bërë marrëveshje me shërbimin sekret britanik që të dëshmonin në gjyqin e Hagës se minimin e kanalit të Korfuzit e kishin bërë shqiptarët, një sekret i madh i shtetit komunist shqiptar që do të bëhej publik shumë kohë pas rrëzimit të këtij sistemi politik, pra rreth 60 e ca vite pas ngjarjes. Dokumentet që ruhen në arkivat e shtetit shqiptar thonë se kanali i Korfuzit ishte minuar pas një marrëveshje mes drejtuesit komunist të Jugosllavisë Josip Tito dhe ekuivalentit shqiptar Enver Hoxha. Shkak për minimin ishte bërë prezenca kërcënuese e flotës britanike në kanal, shkelja e vijës kufitare dhe lundrimi në brendësi të ujrave shqiptare, duke shkaktuar incidente të njëpasnjëshme që në ndonjë rast kishin provokuar zbrazjen e topave të artillerisë bregdetare shqiptare. Ndërsa minimi i kanalit të Korfuzit ishte realizuar natën e 19 shtatorit 1946 nga 3 anije jugoslave, të ardhura bashkë me minat, që ishin prodhim gjerman. Pas incidentit të përgjakshëm, shteti shqiptar kundërshtoi deri në fund të kishte dieni për minat, duke argumentuar se nuk kishte asnjë kapacitet infrastrukturor që ta ndërmerrte këtë aventurë, as anije, as mina detare, as specialist të minimit. Por britanikët nuk u tërhoqën. Pak muaj më vonë, më 22 maj 1947, ata e dërguan çështjen për shqyrtim në gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Në padi thuhet se shteti shqiptar minoi ose lejoi një palë të tretë të kryente minimin e kanalit të Korfuzit. Me mungesë të theksuar provash dhe në faj, pasi shpërthimi ndodhi kur anijet e tyre gjendeshin në thellësi të ujrave territoriale shqiptare, britanikët duket ishin investuar që të kishin si dëshmitar okular të procesit të minimit një oficer të ushtrisë shqiptare, një lidhje të vjetër apo të re të tyre, i cili sa duket ishte pikërisht Vlash Bushi, njeriu që organizoi arratisjen me anijen Mujo Ulqinaku. Studiues të ndryshëm nga radhët e forcës detare kanë arritur të gjejnë edhe lidhjen e kaptenit Vlash Bushi me procesin e minimit të kanalit të Korfuzit nga marina ushtarake jugoslave. Sipas studiuesit Artur Meçollari, kapiteni i rangut të parë, vërtetohet se në këtë kohë pranë ekuipazheve të 3 anijeve jugoslave ka qenë i atashuar Abdi Mati, drejtues i marinës kombëtare shqiptare, i cili kishte mbërritur në Sazan nga Durrësi, duke përdorur pikërisht motobarkën Mujo Ulqinaku. Kjo do të thotë se së bashku me Abdi Matin dhe ndonjë tjetër, dëshmitar i minimit të kanalit të Korfuzit ishte bërë edhe motoristi i motovedetës Mujo Ulqinaku, Vlash Bushi, i njëjti që tentoi të arratisej drejt Italisë në një kohë që gjyqi i Hagës kishte startuar. Faktin që minimi u krye nga jugoslavët, si dhe faktin tjetër që komandanti i flotës kombëtare shqiptare Abdi Mati nuk është bashkuar me anijet jugoslave në jug të vendit, por në veri, duke përdorur një mjet lundrues të nisur nga Durrësi, e vërteton edhe ky dokument i arkivit të shtetit shqiptar, pjesë e korrespondencës shqiptare-jugoslave për procedurat e minimit të kanalit të Korfuzit. Njoftoni shefin e shtatmadhorisë, Mehmet Shehun, mbi Savion. Në një nga bazat tona detare gjendet një vapor gati me personelin e nevojshëm për të minuar fushat në bregdetin shqiptar. Për këtë punë kemi në dispozicion 100 cop mina.
Mendimi ynë është që këto mina të vendosen para Sarandës, para Himarës dhe Borshit e eventualisht në Palermo. Është i nevojshëm konspiracion i madh dhe sidomos për personelin ton. Të na jap mendimin shoku Mehmet Shehu mbi këtë. E para, vendi në Bregdetin shqiptar ku do ta pres oficeri i deleguar nga shtatmadhoria shqiptare vaporin ton. Ne mendojmë që të jetë sa të jetë e mundur më në veri. Më të besueshme këtë histori e bën paraqitja si dëshmitar në gjyqin e Hagës, rreth 2 muaj më pas, e një oficeri të marinës jugoslave të quajtur Karel Kovačić, një fakt që vërteton investimin e shërbimeve sekrete britanike për të gjetur dëshmitar okular të ngjarjes. Oficeri me origjinë nga Slovenia dëshmoi se kishte parë me sytë e tij ngarkimin me mina detare të 2 anijeve jugoslave në portin e Shibenikut, por gjykata nuk e besoi. Si përfundim mund të thuhet se aratisja e vitit 1947 me anijen Mujo Ulqinaku të flotës kombëtare shqiptare listohet si një nga ngjarjet më mbreslëndse të këtij lloji, edhe pse e dështuar. Ajo do t'ishte e para që do të provonte jo vetëm vështirësitë për t'u aratisur dhe dalë jashtë telave me gjemba të regjimit, por edhe fillesat e fabrikimit të njeriu të ri komunist, si një pengesë e shtuar në këtë rrugë. Më trekorik të vitit 1948, vetëm një vit pas tentativës së dështuar të aratisjes me motovedetën Mujo Ulqinaku, historia do të regjistronte edhe një tjetër ngjarje, edhe më të dhimbshme, edhe më të përgjakshme. Këtë radhë, tentativa për aratisje do të sillte për pasojë humbjen e jetëve të 6 prej protagonistëve, 2 ushtarakëve të marinës kombëtare dhe 4 rrëmbyesve, që më pas do të dënoheshin me pushkatim. Personat që organizuan aratisjen kishin zgjedhur datën 3 korrik, pasi atë ditë efektivi i marinës kombëtare gjendej në Tiranë, ku bëheshin provat e paradës së 10 korrikut, që njihet si festa e ushtrisë. Por kishte një pengesë. Qysh pas aratisjes së dështuar të një viti më parë me motovedetën Mujo Ulqinaku, peshkatorët shoqëroheshin me personel të marinës kombëtare. 2 marinarët e marinës kombëtare që duhet të shoqëronin peshkarexhën në det për peshkim, sipas grafikut ishin caktuar të ishin kapter Çelik Hoxha dhe zëvendësi i tij kapter Isuf Galčić. Ekuipazhi peshkatores që kishte bërë plan aratisjen përbëhej nga kryemotoristi Klean Thiruta dhe marinarët Llazi Nasto, Andrea Pache dhe Panajot Dupi. Sikur historia të përsëritej, ashtu si me rastin e aratisjes së dështuar të motovedetës Mujo Ulqinaku, vetëm një antar i ekuipazhit i quajtur Muhamet Pici, i cili nuk ishte pjesë e planit, arrin të zhbëjë dhe të hedhë në erë planin e kolegëve. Në datën 3 korrik 1948, kur peshkatoria po furnizohej me karburant në portin e Durrësit, në mungesë të 2 kapterëve dhe marinarit Muhamet Pici, marinarët fusin dhe fshehin në peshkatore 2 italianë të mbetur nga koha e luftës së dytë botërore, të mbajtur peng nga qeveria e Enver Hoxhës, me qëllim për të ndërtuar Shqipërinë e shkatëruar, si dhe ishin në pritje të fusnin edhe disa të tjerë civil. Por në këto momente, mbërin 2 kapterët e marinës kombëtare, kapter Çelik Hoxha dhe Isuf Galčić, të cilët duhet të ishin prezent gjatë peshkimit. Sapo peshkatoria del nga porti i Durrësit, një nga marinarët e bind kapter Çelik Hoxhën që të peshkonin përballë lagunës së Karavastas, pasi atje kishte peshk me bollëk. Diçka më pas, kapter Çelik Hoxha dhe marinari Muhamet Pici, i cili nuk ishte pjesë e aratisjes, bien për të fjetur, ndërsa në drejtim mbetet kapter Isuf Galčić. Krimi i parë i shëmtuar regjistrohet në gjysmë të rrugës për në Karavasta. Marinarët të cilët kishin bërë plan aratisjen e lidhin kapter Isuf Galčićin, i mbyllin gojën dhe e hedhin det. Më pas të njëjtën gjë bëjnë edhe me kapter Çelik Hoxhën. Ndërkohë, marinar Klean Thiruta ishte kujdesur që të hidhte në det mitralozin dhe shulet e pushkëve. Pas këtyre veprimeve, marinari Klean Thiruta zgjon marinarin Muhamet Pici dhe nis ta bind që të aratiseshin për në Itali. Muhamedi pranon, por më pas shkon në lokalin e motorave dhe i fik pasi hedh ujë në karburant. Në këtë moment peshkatoria gjendet rreth 12 milje detare nga bregu dhe era që frynte nga perëndimi e afron drejt bregut. Marinarët bëjnë përpjekje për të ndezur motorët, por nuk ja dalin.
Pas pak orësh, peshkatoria del në breg në derdhjet e lumit Seman. Mëngjesin e datës 4 gusht 1948, me qëllim verifikimin e peshkatores, del nga porti i Durrësit dragamina MK-14 me komandant Toger Anastas Qendron. Në bord ndodhej edhe komandanti i grupit Toger Stefan Maliko. Në orën 18:30 të datës 4 gusht 1948, marinarët e dragaminës e identifikojnë peshkatoren në Cektin, duke shkuar për ndihmë. Marinarët u munduan të improvizojnë duke stisur një histori sikur peshkatoria kishte rënë në det të trazuar dhe 2 kapterët ishin hedhur në det nga frika. Por marinari Muhamet Pici bie në kontakt me komandantin e grupit të dragaminave, Togerin Stefan Maliko, dhe i tregon gjithçka. Peshkatoria dëmtuar rimorkjohet për në portin e Durrësit, ndërsa 5 marinarët arrestohen. Në përfundim të gjyqit, marinar Muhamet Pici deli pafajshëm, ndërsa 4 të tjerët shpallen fajtor dhe dënohen me pushkatim. Trupat e kapter Çelik Hoxhës dhe kapter Isuf Galçiçit nuk u gjetën kurrë. Aratisja e parë e suksesshme nga porti i Durrësit do të regjistrohej më 30 maj 1949, pra vetëm një vit pas tentativës së dytë të dështuar. Këtë radhë protagonist do të ishin marinarët e peshkatores Kajo Karafili, që ishte nisur drejt Vlorës me qëllim transportimin e një ngarkese me far pambuku. Gjatë udhëtimit, 3 nga antarët e ekuipazhit dhe 4 pasagjerë detyrojnë përmes kërcënimit të armëve kapitenin e peshkatores Recep Mustafa për të ndryshuar drejtimin e lundrimit drejt Brindizit, pra drejt brigjeve italiane. Me të mbërritur, 7 persona, marinar dhe pasagjerë, bën kërkesë për të qëndruar në Itali, ndërsa 3 nga marinarët, përfshirë kapitenin e peshkatores Kajo Karafili, u kthyen në atë dhe. Në faqen e jashtme të Gadishullit të Karaburunit, si dhe në anën tjetër të saj në fshatrat Tragjas dhe Dukat, gjatë viteve të luftës së dytë botërore, u instalua një mision ushtarak britanik dhe amerikan, që kishte si qëllim furnizimin me armë dhe logjistik të lëvizjes antifashiste në Shqipëri. Zona e Dukatit në këtë kohë kontrollohej nga balli kombëtar dhe përrjedhoi britanikët dhe amerikanët bashkëpunuan gjatë gjithë kohës, ndërkohë që armatimet pothuaj të gjitha ju dërguan partizanëve të Enver Hoxhës. Qëllimi kryesor i këtyre misioneve të aleatëve ishte që të mbanin në këto anë të Ballkanit sa më shumë forca gjermane në mënyrë që të lehtësonin frontet e tjera të luftimeve. Kështu, në kohë rekord, aleatët me ndihmën e banorëve patriot të zonës mblodhën të gjitha informacionet për vendosjen e trupave dhe logjistikës naziste në të gjithë bregdetin shqiptar dhe më në thellësi, si dhe organizuan mbartjen e ngarkesave me armë në thellësi të vendit. Instalimi i misioneve britanike dhe amerikane, mbërritja me anije nga deti e tonelatave me armë dhe logjistik për forcat e rezistencës, vunë në rrezik jetën e banorëve, veçanërisht të Dukatit dhe Tragjasit, që u dogj krejtësisht nga forcat nazi gjermane. Pas përfundimit të luftës së dytë botërore, komunistët, të cilët ndërkohë i kishin shpallur luftë ballit kombëtar, ju desh të bënin një betejë të ashpër për të pushtuar Dukatin. Por pasoi, një numër personazhesh, sidomos ata që ndihmuan britanikët dhe amerikanët, si Hodo Meto e ndonjë tjetër, u larguan për në Itali. Ndërsa pjesën e mbetur, disa 10 burra të fshatit Dukat, qeveria komuniste e Enver Hoxhës, në kuadër të goditjes së kundërshtarëve politik të ballit kombëtar, por edhe si mbështetës të amerikanëve dhe britanikëve, i arrestoi dhe i burgosi. Teksa gjendeshin në burgun e Vlorës, disa prej tyre të organizuar nga Bego Gjonzeneli, Maliq Koshena dhe ndonjë tjetër, formuan një organizat antikomuniste të quajtur Rilindja Kombëtare. Historia thot se kjo organizat ka marrë formë të plot në vitin 1947, kur disa prej të arrestuarve kishin mundur të fitonin lirinë. Qëllimi kryesor i saj ishte që të vendosnin lidhje sërish me anglo-amerikanët dhe të luftonin sistemin komunist. Sigurimi i shtetit ra në gjurmët e organizatës me anë të bashkëpunëtorit Gishtëza. Goditja nuk vonoi. Më 25 nëntor,
fshati Dukat rrethohet dhe 81 antar të organizatës arrestohen. Gjyqi i zhurmshëm i grupit të parë prej 25 të akuzuarish përfundoi shpejt. 11 banor të Dukatit u dënuan me vdekje, 4 me 20 vjet burg, 5 të tjerë me nga 15 vjet e kështu me radhë. Ndërkohë, britanikët, të njëjtët që bashkëpunuan me Dukatasit gjatë viteve të luftës së dytë, nuk i lanë në baltë bashkëpunëtorët e vjetër. Më 27 prill të vitit 1949, ata arritën të shpëtonin nga ndjekja e sigurimit të shtetit 10 Dukatas të shpallur në kërkim, si dhe 5 banor të Dhërmiut. Të gjithë u imbarkuan natën në një nëndetse britanike dhe u dërguan në Greqi. Ngjarja është mbajtur në errësirë nga regjimi i kohës. Gjithsesi, disa të dhëna sporadike që vërtetojnë largimin me anë të një nëndetseje britanike kanë mbijetuar në arkivën e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Më 4 korrik të vitit 1975, përmes liçenit të Pogradecit, është realizuar mbase arratisja më spektakolare e gjithë periudhës së komunizmit shqiptar. Gjatë natës, 16 njerëz që përbënin 3 familje të plota, ja kishin dalë mban që të mbërrinin që të gjithë shëndoshe mirë në Jugosllavi, me ndihmën e një varke artizanale, fundi i së cilës ishte prej pëlhure. Me ndihmën e rremave, varka kishte kaluar gjithë sipërfaqen e liçenit përballë qytetit të Pogradecit, duke mbërritur në anën jugoslave pa u pikasur. Habi përbënte edhe fakti se gjatë atyre ditëve në Drilon ishte duke pushuar Enver Hoxha, diktatori komunist shqiptar, dhe masat e sigurimit, rojet, policët dhe ushtarakët ishin të shtuara. Ngjarja do të mësojë vetëm darkën e datës 4 korrik, ku një numër i madh mediash, përfshirë televizione në të gjithë Europën, nisën të shfaqnin pamjet e një varke artizanale të ndërtuar jo me derrasa, por me pëlhur pambuku dhe plastmas, që kishte sjellë shëndoshe mirë nga Pogradeci në Ohër 16 njerëz të arratisur nga Shqipëria komuniste. Por cilët ishin këta njerëz të guximshëm dhe pse u detyruan bashkë me fëmijët, një pjesë të mitur, t'i futeshin një aventure pa patur asnjë siguri të vetme se doja dilnin ban. Protagonistët ishin 3 vëllezër nga Pogradeci me mbiemër Fezullari, bashkë me familjet e tyre, që të gjithë të konsideruar nga regjimi komunist si kundërshtar të tij, që të gjithë të goditur dhe në përkëmbur, që të gjithë në vështirësi të mëdha për të mbijetuar bashkë me familjet e tyre. Të 3 vëllezërit ishin bijtë e Haki Fezullarit, një partizani të formacioneve të drejtuara nga komunistët gjatë luftës së dytë botërore, i cili më pas ishte mënjanuar dhe goditur, një situatë që e kishte detyruar të arratisej jashtë vendit dhe të përfundonte emigrant në Australinë e Largët. Në mungesë të Hakiut, komunistët e nxjerrin inatin tek familja. Fillimisht u rrëmbejnë shtëpinë e banimit dhe mëtej i lën edhe pa racione ushqimore, që në atë kohë quheshin triska të frontit. Në kushtet e një varfërie ekstreme, frenat e familjes mundohet t'i marrë në duar Feridon Fezullari, djali më i madh i familjes, në atë kohë adoleshent. Duke qenë ende i vogël në moshë, ai gjen si mundësi të vetme për të mbajtur familjen, mbledhjen dhe shitjen e bimëve medicinale, por nuk zgjat shumë. Në vitin 1961, kur ishte në moshën 21 vjeçare, Feridon Fezullari arrestohet dhe dënohet për tentativë arratisjeje jashtë vendit. Pasi kalon 10 vite të plota në burgun e Spaçit dhe fiton lirinë, Feridon Fezullari përpiqet edhe një herë të përfshihet në shoqërinë e kohës. Punësohet si saldator në ndërmarrjen e përpunim drurit në Pogradec dhe ishte i kënaqur, pasi e pëlqente profesionin. I dashuruar me punën, Feridoni arriti të realizojë me duart e tij dhe nga fillimi në fund një vinç që u lehtësonte punën të gjithëve, pasi punëtorët nuk duhet t'i mbanin trungjet e pemëve në krah. Por biografia nuk ja lejonte një të burgosurit të bëhej lider i punëtorisë komuniste. Drejtuesit e ndërmarrjes nuk mund të pranonin që meritat për shpikjen t'i merrte një i burgosur, por më keq i biri i një të arratisuri. Ndërtimi i linjës së mekanizuar të transportit të trungjeve të pemëve nga një i burgosur kthehet në një problem ideologjik dhe për pasojë Feridon Fezullarin e largojnë nga ndërmarrja. Për habi, pas largimit të tij, Vinçi shkatërrohet, pasi ideologjia e kohës
e kërkonte që shpikjet të bëheshin vetëm nga bijtë dhe bijat e revolucionit socialist. Pas kësaj ngjarjeje, Feridon Fezullari mendon vetëm arratisjen jashtë vendit, bashkë me familjen. Studion mundësinë e largimit përmes liçenit me varg dhe ideon ndërtimin e saj. Mendon që ajo të jetë portative, duke përdorur vetëm disa derrasa që formsonin skeletin, ndërsa përfund vendos një pëlhur dhe sipër saj një mbulesë tavoline prej plastmasit të hollë me qëllim që barka të mos fuste ujë. Një tjetër pjesë e vështirë ishte bindja e dy vëllezërve dhe një motre të martuar që të iknin të gjithë së bashku nga Shqipëria, pasi ata që do të mbeteshin do të mbanin mbi kurisë gjithë hakmarrjen e pushtetit të kohës. Pasi varka bëhet gati, tre vëllezërit vendosin që arratisja të bëhej mbrëmjen e datës 3 korrik 1975. E çmontuar, varka transportohet në afërsitë të bunkerit që ekziston edhe sot në hyrje të qytetit. Nisjen kishin vendosur ta bënin aty dhe jo në anën tjetër, pra në afërsi të drilonit ku kufiri ishte fare pranë, vetëm për shkakun se ato ditë aty gjendej Enver Hoxha dhe masat e sigurisë ishin shtuar. Pasi montuan pjesët e barkës, pjesëtarët e tre familjeve, gjithsej 16 njerëz, nisën lundrimin dhe rrëmuan përgjatë gjithë natës së datave 3 dhe 4 korrik 1975. Të gjithë mbërritën shëndoshë mirë në anën jugoslave të kufirit. Ngjarja do të shkaktonte një tërmet të vërtet në radhët e sigurimit të shtetit. Ju ka ikur autobusi, ruani trenin. E vënë në gojën e Enver Hoxhës në Pogradec, ende e kujtojnë këtë shprehje zemërimit të tij. I zënë në befasi, sigurimi i shtetit nis të grumbullojë provat e para për ngjarjen. Në një dokument të atyre ditëve, shkruhet se ata e kanë mësuar vetëm darkën e datës 4 korrik që tre familjet ishin arratisur. 2 muaj më pas, fezullarët u sistemuan në Australinë e largët, pranë të atit të tyre, për të nisur një tjetër jetë. Falë zgjuarësisë dhe punës, me kalimin e viteve fezullarët themeluan ndërmarrjen e tyre, duke patur sukses në fushën e fasonerisë. Ndërkohë, autoritetet jugoslave e ruajtën të padëmtuar varkën e arratisjes. Ajo u vendos të ekspozohej në Muzeun Ushtarak të Akademisë së Shtetit në Shkup, ku gjendet edhe sot. Sa duket, barka duhet të shërbente studiuesve ushtarak si një shembull ekstrem sakrifice dhe guximi. Me kalimin e kohës, komunizmi shqiptar merr fund dhe fezullarët vendosin të kthehen nga Australia. Tashmë fezullarët i njohin që të gjithë në Pogradec. I njohin në 2 kohë. I njohin si aventurierët e dikurshëm të arratisjes në botën e lirë me ndihmën e një varke me fund mushamaje, por edhe si tregtar apo biznesmen të suksesshëm. Kjo është historia e një prej arratisjeve më spektakolare nga regjimi komunist, e një lirie të tentuar me kosto shumë të lartë, por edhe të shpërblyer me mundësinë që fati u sjell gjithë atyre njerëzve që dinë se çfarë kërkojnë.